Mirë se erët edhe njerën program, vazhdojmë që ndrojmë së bashku uh, për pjesët në vijim për të realizuar intervjistat me tëftuarit edhe me miqë tanë të cilët vinë uh, në studio. Her pasere ne uh, ftojmë në studio miqë punëtorë. Punëtorë të cilët uh, realisht me një pasion shumë madhë realizojnë vepra të bukura arti. Në të programit unë një bëra një rezumet të asaj që fa të ndihim në të pjesë dhe sigurisht që string art, që është një metode bërjes e artit në fakt, është një ndër metodat kote fundit më të përhapura, sigurisht bënë dhurata të personalizuara, dhurata vërtet shumë të bukura, edhe që ngellen, se ju e dini shumë mirë, kur gjërat blie në seri, vlera ju bie, pavarësisht që ato mund të kënë kushtuar shumë ekonomikisht. Por një gjërë cila mund të kushtoj shumë pak ekonomikisht, kur është e dedikuar, kur është e bërë për ju, kur aji cili ka kryuar, ka derdhur djersën, ekstra për ju, ajo merë një vlerë të pachmuar. Apo jo, Suela Gega, mi më gjesë mirë se erdhe. Mi më gjesë mirë si u gjeta. Falem dhe që jesot këtu. Falem juve. Suela është një ndër artistet e para në vëndin ton që ka njësur string artin. Pra nëse më përpara, tani ka shumë njërës që kanë me përdorin tashmë string artin për të realizuar punë të ndryshme. Suela është të para, para sa vitër Suela? Suela? E ke njësu 6 vite? 6 vite më përpara. para. Shiko, ta njësim thjesht me një loj historiku. Unë jam vërtet shumë kurios se si unë njohet ti me këtë loj Si ta quajnë të me këtë loj teknike punimi, po, teknik besoj është termisak. Po, termisa. është një teknik punimi, është një artë më vete, edhe nga vete e mëri string art. Mm -hmm. Ka njësë nga dëshira ime për pikturën, Mm -hmm. Pas taj, sepse ne këto punimet i bëjmë, unë nuk i bëj vetëm, i bëj bashkë me bashkëshortin. Pa. Bashkëshorti pak më i dhenë në basë teknologjisë, njohëm si aplikacionet, <laughs> pak a shumë. Njohëm edhe këto aplikacionet që në bot, aplikacionet do më thënë që të huaj ose të tjerë në bot bënin në lojtë ndryshme arti. Mm -hmm. Nuk i njësu nga piktura, vazhduam edhe filluam të bëjmë stringartin me thumbat. Pastaj. Me thumbat dhe me pe. Dhe me pe. Tani, nëse të teknikisht, ne kemi disa këtu njerë, ndalim i pak sepse kemi Roberto dhe Klea që kam përshtypje në unë, a unë mund të të regoj foto, po, që po, janë edhe me foto. Po, pa tjetë, të të, foto. Problem, po, pa tjetës, <laughs> s'ka problem, pa. Ja, të kjanë. Ka marrë leje për foto të që ta dinim, dhe me thënë. Dhe është, kjo është një durate personalizuar. Po. Dhe pastaj kemi sigurisht e këto të tjerat këtu, kemi një... Pra është kjo? Uh, një një dentiste Nuk ka problem, i ka marrë leje <laughs> Jo, i ke marrë leje ti, po zhutë i për reklamu Në <laughs> regull ja. uh, Një dentiste, sigurisht, e cila uh, Pa diskutim i vlerëson veprat uh, e artit Edhe më pas Kemi edhe këtu të dyja këtu që janë punime shumë interesante, pa. që është kjo punime tu që dhëtë një abstrakt të kam përshtypjen. Po, është një figur lule... geometrike paka shumë abstrakte. Shumë e bukur, që nga dhe tatuajshë i bukur për të bërë, duke të qenë se unë i të kam qefë tatuajshët, dhe lulli aty. ndërkohë në dorë ke ditë shka që më më përqio shumë të fani në rejtë lakoni shumë, sepse ti po bënë logon aty, pa. logon e abëcësën në gjësit, Dhe falim dirit. Se kemi deri. përfunduar akoma dhe doja ta tregoja në basit të mbaraj dhe një pjesë të vogël. Okej, okay, jo okay, s'ka gjë. Që qënse... Oke. Okay. <laughs> uh, Thjesht duha të të pyës fillimisht për punën e materialeve. Uh, si gjenë, si mbledh, ku i gjenë, ashtë e vështirë, se shot që duen uh, gosht datë vogla të cilat duhet të t'je në një madhësi specifike, mos ka bofësha? Po, janë të gjitha në një madhësi specifike, uh -huh. por ka të bëjë dhe uh, puna, sepse këto ngulen në drasë në një madhësi specifike, dhe më thënë nuk, nuk, nuk ngulen njëra më lartë, tjetra më poshë, kanë të gjitha një, një lartësi nga drasa. Mm -hmm. Tani, materialet gjinde nuk është shumë e vështirë. Po, për, për i... momentin, po, ka një, ka disa furnizime, disa dyqane, po themi, mm -hmm. me materiale roba qepësie, ose materiale artizanale, që mund të gjenë. A ka një specifik të veçantë fia e cila do për, mund të përdoret në këtë në string art, domethënë duhet të jetë një lloj fije specifike e holla apo mund të, e pra të të mund të përdoren të gjitha llojet e fijeve. Për mendimin tim mund të përdoren të gjitha llojet e fijeve. Ndoshta te këto punime që un kam kemi një ndryshim për shembull nga peri që un po përdor te mm -hmm. ky peri këtu, nuk është i njëjti, kjo po, është më e trashë. Ja të ndryshme. Po, po, mund të përdorësh çfarëdo lloj peri për mendimin tim. Ne kemi bërë prova dhe mund të përdorësh çfarëdo lloj peri. Unë përdorë këtë loj peri, që e moline, është ai peri që... Moline jash, e famshme. Po, zonjat përdorin për të qëndisur, sepse është mëj manovrushëm, po them, është i mëj lëvizshëm, është i butë edhe në gjyrat ja nuk hikin. Janë të shumlojshme dhe nuk hikin hiki fare. Okay, Përveç në rastet që o ky punim mund të qëndroj në shi ose në djel normalisht. Ne kemi përta me dhe në shpijo, në jashtë në obor. Po, si të shduku në fillim më të pak? kur e ke njësë për herë të parë? Po, ne për herë të parë e njësëm duke bërë një punim për vajzën tonë, që ka edhe emri në faqja punim e ndore në emi, do më thënë shë emri vajzës. Noemi, emi, po. Edhe kemi njësë një punim për qef, një shenjë infiniti me shkoj një në për në E si të duke të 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 Pastaj duke qënë se punimet u pëlqyen, e publikuam në Instagram, u pëlqyen edhe vazhduam. Dhe filluat, pastaj mbanmën përosin e parë që të kanë bërë? Uh, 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 jo, se, ishte bër? Ëh, jo, faktik ishte faktikisht 60 vjet që disa prosit e patën. Jo, tani e mendova, Aha, më falë. Po. Ka qenë një kryq, ne jemi dhe katolik, mm -hmm. kemi bërë një kryq të shenjës katolicizmi, po, do po, me thënë. Po, po than... kryqin, po, normal po. Po për motrën time. E kuptova shumë e e e ka qënë një ndër bështetësët më të para tona, të faqës ton, Aha. edhe të punës ton, më otra ime, edhe na bëri porosin për vete, Aha. e publikoj të puna vetë, dhe pas të kanë filluar porosit. Kanë filluar, po. ok, shumë një punë, pun, uh, kjo është një punë shumë e bukur, kam përshtipë e nëtë, dhe aqë e bukur edhe impenjative, jam kurios ka të di një uh, vepër, një kërgjim yti, sa ko të ha? Apo varet nga kompleksiteti që ka? Normalisht varet nga puna, varet nga madhësia, e punimit. Se mund të kesh më të mdhaja se këto që kemi në këtu? Po. Mund të bërë në dhe më të mdhaja? Kemi bërë punime një metër, dras mm -hmm. një metër me një meter. Uh, normalisht, kush është më i madhë, dojë dhe kohën e vetë. Si skica, se logikisht bëtë skica e para në fletë, mm -hmm. vendosim fletën në dras, rasë, pas taj bashkërtim ngull pjesën e thumbave, bënë gjithë pjesën e thumbave, pas taj vazhdoj unë me pjesën e perit. Mm -hmm. Një punim më i madhë do më shumë kohë, Po ka dhe punime që mund tjetë i vogël, po të zënjë shembol kjo lullja. Po, që është më i vogël të këtë tjetë? është më i vogël në madhësi, po ka pak më shumë ko, nga mbushja, nga shpeftësia. Nga që është më komplekse, oke. Po, okay. po një mesatare nëse marim një ditë për një ditë, mund baro, një jo, ja, të barosh një vepër? Jo, unë nuk shum... e marrë kur gati për një ditë, sepse më duhet shumë ko. Do me thënë, më duhet më, më shumë ko, të okay. pak të një 4-5 ditë ës mënyrën se si realizohet ajo, Uh, do mundohemi të të ndjekim uh, me detaje në fakt se pa. si vendoset peri. Tani, u duke të të më duke të komplikuar, ty të duke shumë e thjeshtë, <laughs> për shpica, nuk, nuk është shumë e komplikuar. Nuk është shumë e komplikuar. Normalisht, mendoj si të mbush, që të mbushet sa më shumë. Mm -hmm. Do me thënë, të verë peri në mënyrën që peri të mbushë sa më shumë vendin bësh ku dua unë të, të punaj. Të, të ngellin sa më pak hapsira, pa. le da quajmë, dhe të kjo merë mer formën. Um, tani, si funksionon? Ti i kryon vetë, apo funksionon në bastë të uh, kërkesës së individit? Zakonisht, duke qënë se neve për momentin nuk kemi një dyqan fizik, ne vazhdojmë me kërkesën e individit ka persona që më shkruajnë dhe më thonë dua një punim zëmë shëmbullin për djalin tim, si ta mendosh vetë, më të bukurin, ma kryo, me ndoje, gjyrat, si të duash, edhe unë në atë raste bëj punimet më të bukur, a zakonisht. Po, ka kriash? punime, po, që më thonë, dua këtë lullën e djelit, edhe normalisht unë dzirë një lullet djeli tjetër identike si është ajo. Ja. Po, pa, e kuptoj. Do se... më thënë, ka njërës, po ndë një ndë kërkes të veçan, në një kërkes këshu të qëndiqme. Po, ka kërkesa, për shëmbull më kërkojnë për tretët të ftyrës me detaje, për neve. Tot? Apo shë vështirë? Nuk kemi bërë të... faktikish, kemi bërë për tretët... Uh... Siluet, kam për shtipje po? Kemi bërë një punim shumë të bukur para disa kosh, një qifti të martesës, po kishin disa detajet fëtyres, po ndoshta jo, do me thënë, kishin portretin e fëtyres, po jo dherë në detaje. Nuk e kishin përqirë pikët? Nuk e kishin përqirë pikët. <laughs> <laughs> Kërkojnë dhe qirë pikët, ja, bësh, oke, okay, kuptova. Shumë mirë. E, mos haroni që kjo është një punë shumë e bukur e lindur shumë vite më përpara, sigurisht, si një uh, metodologi ose një teknik Uh, vërtet e bukur artizane. Uh, fakti që ju jeni artizan, ju ndimon që të jeni në treg, pra që gjera t'i bëni ju vetë, që njerëzit ju përqenë më shumë, sepse më duket, nuk e di më thua i ti pas taj, nësë është e vërtet apo jo, uh, kemi filluar të vlerësojmë shumë më shumë se që kemi pas vlerësuar më përpara punët artistike të bëra uh, nga artizanët, sepse ti sigurisht futësht të pjesë artizanëve. Pa, Uh, edhe për mendimin tim, vitet e fundit kanë blersuar më shumë, blersojnë më shumë punimet artizane. Mm -hmm. Njerëzit që duan të bëjnë një dhurat si të mos, një dhurat një personit të dashur familjarin, nuk uh, nuk mendojnë më uh, ato dhuratat standarte që gjenden gjithkund edhe janë njësoj për të gjithë, po bëndi shka të personalizuar, se këto punimet, gjëja më bukur do më thënë që mund të personalizosh. Të të me të pashtë... emrin, Bo. me datën, me inicialet, shfar do lojgjë që do të shkruash, edhe shprejhje edhe shpreja mund të përsh. Suhela, a janë të kushtueshme? Do më thënë, tani, unë nuk po të pysë për Shqipra, se mbase nuk është në jo, tike, sigurisht, okay. por ama, uh, më thua një mesatare, nga më e lira, tek më e shtrejnëta që ti ke bërë, që edhe njerëzit që janë, duke në ndjekur, të kryoj një loj uh, ideje se si janë të shmimet, ku varjojnë. Dhe pa. pastaj unë të kryoj ide nëse realisht vlerësohet sa duhet ekonomikisht puna artizane apo jo? Për mendimin tim, uh vlerësohet, dëshira do më thënë është e madhe në Shqipëri për të vlerësuar punën artizane, për ndoshta mundësit janë më të pakta, se mundë, okay. se sa që mund të kënë dikush jashtë. Punimet e mija varjojnë nga 15.000 lekt të vjetra. Pa, 1.500 lekt të rinë, po? Dhe mund të shkoj një më e madhja që ne kemi realizuar një metër me 60, mund të shkoj 60.000 lekt mm -hmm. të vjetra, më thënë 6.000 lekt të rinë. 6.000 lekt të rinë. Dhe për mendimin tim, nuk janë shumë. Jo, nuk janë shumë. Tani, varet ka edhe njërës që nuk e supportojnë. Jo, mi mirë, në supertoni... përkasim një mesatare. Pa. Shiko, po nga të huaj ke patur kërkesa, ose të pak nga shqiptarë për të quar jashtë Shqipërisë? Nga shqiptarë për të quar jashtë Shqipërisë, ose nga të huaj që jetojnë këtu. Mm -hmm. Sepse faqen ti me punime dërë në emin, do shtë adhe vetë nga emri, nuk e njef një në i huaj në jashtë. Dërsa Shqiptare, po, unë i kam vënë këtë emër në filim në kërishim në pritjet të Noemit edhe nuk e kam ndryshuar ma, nuk kam dashur të ndryshoj nga shqiptarë që kanë quar jashtë pa fund. Këto dy punime do shkën në, në motor e vla, do më mm -hmm. thënë do shkën të dy në një familje. Okay. Gjyshi që doja bëjë dhurat dy një përve, një pite dhe mbesës në Itali. Dhe beses, dhe dhe edhe dhe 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 për... të huaj që janë në Shqipri, që më kanë njohur për mes fashës apo për mes njerëzve të tjerë, por jo të huaj që jetojnë jashtë. Okay. Nuk... Po nga këto kompanit për shumëll? Se po marrë së nga kjo që unë pash nga pa. dentistja, pa. uh, ka nga këtu zyrat të cilat të kërkojnë? Kemi bërë kërkojn... disa logo, shumë logo. Logot, logo, në ndryshme. Pa. Logo, restorantesh, uh -huh. logo si që është ajo e dentistes që më ka porositur. Uh, kemi bërë logo lokalesh, Logo pra mund të përdojnë këto edhe po, në këto. Po, po, po. Pra nuk janë vetëm, se pse të pyeta, nuk është një produkti cili vendosët vetëm në ambjente të shtëpia, mund të tjetë një produkti cili vendosët edhe në në po, zyra, në, në agjensi, zyra, në... po, agjensi utime, shkëmër një logo aer aeroplane shumë të po. madhe, Po mund të përdorët, është një ide shumë e bukur, sidomos lokalet, disa lokale që neve na kanë përësitur që tani është kjo trendi, moda, ka shumë vite që përdorën materialet e drurit, e vërte, hekurit. E vërtit, janë pak vintage. Pak vintage, po, normalisht kanë përësitur disa edhe i duan me këto gjyrat e drasës naturale, pa ndryshime, pa bojra, në kam kaftare. disa të tila. Super. Shiko, nëse uh, normalisht më jam shumë i lundu që të kisha sot në programe dhe të regove faktikisht artin të tëndë edhe të regove të gjithë mënyrën se si ti punon duke bërë edhe logo në ABC-s, dhe mua më përqenë njërë shumë, me gjitha të unë duha të di se si ja të kështë. Të e pak, ja. Edhe pak, nuk kam baruar akoma. Ka, nuk të një skicë, do më thënë që ta përmbyllë. Por, ama mund të gjithë një një sy të vockëll, dhe ju lutësha, ja të kështë, ABC-ja e mëngjesit, shumë e bukur ga Do të që ka më e bukur se logo originale që është e kanë të pak të në përshjet e mija. Uh, ku do të aqosh këtë biznes të Sepse, oke, okay, unë mund mos e quaj biznes mirë fillë, se në base nuk është biznes mirë fillë, pra ma është një lojë si për madhje, Cila është të ndrajut e më madhe që ke për të lojë si për madhje, U bon 6 vite. <laughs> U bon 6 vite, janë pak dhe diku, janë edhe shumë për mm -hmm. ne. Uh, mendoj që një moment të dy të kemi një tipë uh, nuk është vëtëm dyqani a i që e përmbyllë, po një tip punishtet të vogël që ne të dy bashkë me bashkëshortin ti bëjmë edhe ta kemi, do më thënë, diqka më të madhe sa jo që kemi sot. Jo thjesht një faqe Instagrami, do më thënë faqe Instagrami për ne është shumë e madhe, sa është dyqani jonë. Shpër të tërë. Po. Shpër të tërë, sot Instagrami por, për të më nëzizë. Por që të kemi një punishtet tonën, e, që të punojnë. E pas, pas punoj... dhe burin në të vale. Në më gënda bashkë jo, shorti. Ashtu, është e ku ndërta. Shiko, unë të falenderoj shumë që ishe sot në program. Falindet, dhe të uroj jashtë zakonisht shumë suksese në punën tënde. Unë jam një ndër ata njërës që i vlerësoj shumë punët artistike. Handmade. Dhe gjithmoni promovoj me knajsi shumë të madhe. Mbojt shumë qefi. Falenderit, falenderit.